Njerëz të Deçanit gjithmonë mi kanë prezantu si njerëz të egër. Janë të vështirë, tigrat e Deçanit. Nuk është as pak e vërtet. Do më thonë, janë njerëz shumë të mirë, janë njerëz shumë të butë, janë shumë njerëz të dashur. Në shoh njëjtë si familjen teme, edhe pse janë të luftës, se janë pjesëtar të UÇK-së, se janë kështu, prapë se prapë kur vjen puna për me bu muhabet me ta, janë të butë edhe janë të kuptueshëm. Mas jena të shkë pjesa e njohjes edhe qysh ka fillu, po më intereson me ditë Drenicë qysh ka për ty me shku nuse në Deçan. Tani Durimi qysh ka me ardhë dhëndër në Drenicë. Prit një meno se ki vakt. Okej. Unë fillimisht njerëz të Deçanit gjithmonë mi kanë prezantu si njerëz të egër. Janë të vështirë, tigrat e Deçanit. Se më bën qash vështirë. Jo, në shpajti, mirë është. Vazhdo. Po që nuk është as pak e vërtet. Do më thonë, janë njerëz shumë të mirë, janë njerëz shumë të butë, janë shumë njerëz të dashur. Jo veç pse tash jam bashkë me Durimin, po tash që kom hy edhe në familje Durimit e kom pa që komplet rrethi edhe shoqënia dhe krejt njerëz familjarët e tij janë të tillë, do më thonë, janë shumë dashur edhe nuk janë të egër që i kanë prezantuar njerëz të tjerë. Edhe ma herët kom pas shoqëni prej Deçanit, po jo në qatë mënyrë që me ditë sa janë të mirë ose sa janë të dashur. Shtira ose sa janë të urtë. Po, do më thonë, për momentin që kum njohë Durimin edhe kum hi në familje të tij, e kum pa që për një me janë njerëz shumë të mirë, janë njerëz të dashur edhe më kanë prit tepër mirë, edhe i përshëndesim familjen e tij. I përshëndesim. Po më intereson me ditë qysh ke tregu të shtëpia. Se dyqysh gjithë se cila qikë është pak një farë abden, ase qysh mi kallzu babit, qysh me kallzu në shtëpi, E, e kon tash gjeti ti- Edhe ata e kanë ditë para neve. Jetu i pak se shumë detaje. Qysh Edhe nuk është që kemi fol shumë për këtë pjesë, se unë vetëm të ranguc në për çdo intervistë. Nuk isha pas qef me fol shumë për këtë, se kom qef me mojt për vete. Okej, e kalojnë atë durimi direkt, kështu qysh u ka që- doktina kur u njoftu me ty. Veç po munda me përmend që edhe familja jeme kanë, me thonë, e kanë ditë pak që të kiminë edhe që të energjinë me Durimin që e kemi pas, kështu që e kom pas shumë të lehtë me ju tregu, edhe e kam prit shumë mirë edhe babja me ka dashur Durimin prej fillimit, kështu që nuk u ka ndonjë farë problemi. Kështu që super ka kom, se po thu vështirë me fol, s'ka akon e vështirë hiç. Jo, po menoj vështirë, nuk kisha pas qef me përmend shumë shpesh në për intervista, se shumë janë të na bu çdo pyetje edhe na kena shumë për çka me fol, nuk jena veç me fol për çët pjesën se Durimi edhe Drenica si çift, po Durimi edhe Drenica muzika edhe mali. Super. Kështu që tash a me kalu me vej Durimin qysh të do në Drenicë me shku. Jo tash po më intereson, po Po du me de. Po, këta janë dalun që të në Fushë Kosovë. S'm ka ra me shku atje. Po, nuk më ka ra hala me shku në Drenicë. Jo, faktikisht unë i kom njoft prej fillimit, prej kur jemi ku në shok. I kom njoft, unë e kom shoqe edhe Elvirën, motrën e kësaj, shok edhe Halilin, vllaun. E, jom koni njoftum, i familiarizum me ta. Kështu që s'ka pas naj sen tjetër, veç mja u bu me dije që për që ata që e kini pa, na kini thonë, kështu, ma herët s'ka ekzistu, po që tash është. Kështu që Tash ja u është për një boj me. me dije që për ndryshe shumë mirë. Tani herën e parë kur kom shku te këta, kur kom shku tash në cilësinë tjetër, tani me fol. Se di, mirë, nice, më kanë prit shumë mirë edhe për një Super. me tash jo që po du m'ja kthy lavdatën, po unë i shoh njëjtë si familjen teme dhe janë shumë të, edhe pse janë të luftës, se janë pjesëtar të UÇK-së, se janë kështu, prapë se prapë kur vjen puna për me bu muhabet me ta, janë të butë edhe janë të kuptueshëm, E, kështu që shumë kom mirë, e kalu shumë përkufizove mirë me ta. tamam. Shumë mirë është, Drenicë, cilën këngë patriotike që tash hiç s'po foli mo, për ndërprej ashtu. Ndërprej. I përshëndesim edhe. I përshëndesim të dy partë. Po. Cilën këngë po na e kënon Drenicë pra ti? Një këngë patriotike, jam një Drenicë, mos më na kënon një këngë patriotike, nuk shkon. A din këtë ja nisin më thonë mu qysh nuk e shtine me knu, e a di për qa u marrë dhe e kne, a ne, kështu që. Emri Drenicë mirë thotë, mos me knu këngën Drenica ime. Qysh? Qysh? Nuk ka. Kështu që, po vazhdojna, po ndëgjojna që të këngë për juve. O Drenica ime hapja. Kullës derën se po vjen liria bashk me pranverën e. Tokë e Dukagjinit jo, nuk bëhesh tjetër se del buka e re prap nga macja vjetër he. Kam dhe pak barot sa me djeg Ballkanin prap, këto shtatë krajli kan me ma ni zanin he. Se unë jam Kosova që e kam adet more nga një pasho me mbyt për jetë o he. Drenica ime he, hapja kullës derën he. Kushtin për vjet, po i pres luften, jetën e kam vdekje, vdekjen e kam jetë. Se unë jam Kosova që nga plumi s'des, se në Shqipni pra Zoti dhe Shqipni do vdes o he.